shumë zhvillime ka pasur që nga e premtja dhe për gjithë ju ndoshta që keni qenë edhe në plazh gjatë fundjavës dhe keni humbur shumë nga ato. Ne kemi Anesti Bajram me këtu për të na treguar të gjithë. Ai ka ndjekur pse Anesti ke punuar gjatë edhe gjatë kësaj fundjavë, nga mëngjesi deri në darkë, zhvillimet kanë qenë të pafundme. E ngarkuar. Ishte një javë që dukej se do ishte e qetë se ishte javë gjelbër në parlament, nuk kishte komisione, por rezultoi që ishte më ngarkuar se javët e kaluara. Megjithatë, pam çështje ndjesë. Pse ndryshoi? Ti mos përfito. Jo, doja të dija thjesht, çështja Saljani e dim reagimin, si shkoi gjithçka e tjera si këto, ai bëri shumë deklarata pastaj edhe në media përpara se të vendorzohej. Por cilat kanë qenë reagimet brenda Partisë Demokratike? Domethënë, data që e kanë mbështetur, dhe ata që kanë qenë krah Zotit Berisha, dhe ata që një farë mënyre mund të kenë qenë kundërshtar të tij brenda grupit, pra brenda llojit, ka patur vërtet unanimitet në mbështetje ndaj tij? Ne kemi 3 vite që flasim për çarje opozitës, për çarje Partisë Demokratike, opozita është bërë pjesë, por ishte kauza e Saljanit ajo që unifikoi të gjitha mendimet brenda Partisë Demokratike, edhe ata që janë kundër Berishës apo edhe kundër Saljanit që nuk kanë një marrëdhënie shumë të mirë me të për shkak të gjitha përplasjeve që kanë ndodhur në 3 vitet e fundit Partisë Demokratike, të gjithë ishin në një mendje që ky arrestim tek pjesa opozitës, ky arrestim nuk është thjesht çështje juridike, por është ka një prapavi edhe politike. Jo vetëm brenda Partisë Demokratike ishte ky mendim, por edhe partitë të tjera të vogla, liderët kryesorë të opozitës kanë reaguar në mbështetje të tij duke deklaruar se Saljani tashmë po përballet me një dënim politik dhe jo një dënim juridik të dhënë nga gjykata dhe kanë mbështetur atë që të vijojë kauzën e tij edhe pas daljes nga burgu për të kërkuar drejtësi deri në fund në çdo etapë të drejtësisë. Pse ndryshoi data e protestës, Anesti? U vendos fillimisht 6 tetori, pastaj u la për të hënën. Nuk ka një deklaratë zyrtare nga Partia Demokratike, një arsye pse është ndryshuar, por nga ajo që kemi mësuar është se ishte diela dita e parë, të dielën shumë institucione janë mbyllur, nuk paralizohet ai shumë ai trafiku apo nuk krijohet ai kaosi që kërkojnë demokratët të... Pra, jemi në kuadër të radikalizimit të veprimeve të opozitës dhe dita e diel ndoshta nuk ishte dita e përshtashme për radikalizimin. Nuk ishte dita e përshtashme pasi një pjesë e madhe qytetarëve janë ditë pushimi, nuk ka gjë për të bllokuar të dielën pasi çdo kush është në banesën e tij për të përgatitur për javën dhe nuk ndikon shumë në jetën e të tjerëve. Por një lëvizje strategjike le ta themi më shumë. Një lëvizje strategjike, edhe protesta e fundit po ashtu pati një zhvendosje sërish për strategjinë e opozitës, por nga ajo që ndodhi ditën e dieshme në Këshillin Kombëtar, kishte porositë të qarta që protesta nuk do të ketë fjalime, protesta nuk do të jetë në një lokacion, nuk do të jetë vetëm tek bulevardi Dëshmorët e Komçimit par, por do të shtrihen demokratët në gjitha pikat kryesore të Tiranës. Për çfarë thotë? Si do t'i grumbullojnë atëherë qytetarët në pikat ndryshme? Do të ketë një protestë në disa vendodhje njëkohësisht, ku një pjesë do të bllokojnë bulevardin Dëshmorët e Kombit, një pjesë do bllokojnë kryqëzimet kryesore, një pjesë do bllokojnë hyrjet e Tiranës, ku gjithë Tirana të hënë në orën 18 të mos ketë asnjë lëvizje të jetë paralizuar. Kjo do të krijojë kaosin, kjo do të krijojë të gjitha të zinxhirin e reaksionit në të gjitha rrugët e tjera kryesore, pasi Tirana është pika ku mblidhen çdo automjet që qarkullon në Shqipëri, nga Tirana do kalojë, nuk ka rrugë tjetër alternative. Dhe kush po e udhëheq opozitën de facto në këtë moment? Opozitën de facto në këtë moment po e udhëheq Flamur Noka, sekretari përgjithshëm i cili është deleguar nga Sali Berisha si për drejtuar fushatën, por ka edhe rolin e tij për të drejtuar partinë, pasi sekretari përgjithshëm është dhe numri 2 i Partisë Demokratike në statut. Por zoti Noka mbështetet edhe nga ajo që quhet kryesia e vogël, nga 4 nën kryetarët dhe nga kryetari i Këshillit Kombëtar, të cilët kanë her pas here takime të përditshme, mund të themi, por edhe me zotin Berisha, siç ishte takimi gjatë javës së shkuar para vendosjes se çfarë do të bëni me Saljanin, se do ta dorëzonin apo do të ngujoheshin godin. Kryesia e vogël pati edhe takim me zotin Berisha ku u konsultuan me të për vendimet. Megjithatë, zoti Berisha në mbledhjen e Këshillit Kombëtar artikuloi dhe mosbindjen civile. Pra çfarë do të presim në këtë protestë? Duke që nuk do të jetë një protestë e qetë, ku do të mbajnë fjalime, gjithçka siç është shkruar deri tani dhe pastaj qytetarët janë shpërndarë. Pra duket që
pritet ose të paktën lihet të nënkuptuar që do të ketë vërtet një ndoshta një acarim, ndoshta një përplasje. Ne kam mbushur kupën kjo e Saljanit sipas opozitës, paktën kështu thonë. Zoti Berisha quajti ditën e djeshme edhe ditët e tjera që pas arrestimit Saljani në çdo deklaratë që ai ka bërë nga banesa e tij, e ka quajtur shpallë lufte të Edi Ramës ndaj opozitës dhe ka artikuluar se opozita do të përgjigjet po me të njëjtën monedh ku nuk do të ketë hapa pas për tyre, por do të ketë përballje. Sa i përket mosbindjeve civile, ende mbetet e paqartë se si mund bëhet kjo mosbindje civile vetëm me bllokim rrugësh. Ditën e shtunë zoti Berisha pati një konferencë u pyet nëse mosbindje civile një nga këto mekanizmat e mosbindjeve civile do të ishte edhe mosbatimi vendimeve të gjykatave. Por zoti Berisha tha se nuk janë për masa kaq ekstreme, pasi nuk mund të shkojnë në një parti politike guerrile që i zoti Berisha dhe më pas nuk ngelet gjithë tjetër veç se të rëmbejnë të gjithë armët dhe të shkohet në një luftë civile mes demokratëve dhe socialistëve apo dhe njerëzve të mazhorancës. Ndaj ditën e hënë do të shohim vetëm bllokim të trafikut, ndoshta mund të ketë edhe incidente sporadike nga qytetarë të revoltuar, të cilët dalin edhe jashtë skenarëve të partive, pasi nuk i pengon dot askush që 2 apo 5 apo 10 të rinj të përplasen me policinë apo edhe të qëllojnë apo me gure ndaj godinave të caktuara. Ka pasur një luftë në distancë dhe atëmi në rrjetet sociale midis Gazmend Bardhit edhe kryeministit Rama. Çfarë solli një acarim kaq të madh pikërisht midis Bardhit edhe Ramës? Ka qenë një luftë shumë e fortë mes të dyve me deklarata dhe kundër deklarata. Gjithçka nisi nga një reagim i kryeministit Rama pas vendimit të apelit ku Zoti Rama quajti si mbylli në një kapitulli shpifjeve, pasi kjo çështje, çështja e njohur botërisht si Babale, ku është denoncuar vllai ish ministri të brendshëm, që në atë kohë ka pas një mendim nga Zoti Rama që kjo çështje ka qenë një shpifje, një sajes e Partisë Demokratike. Mm-hmm. Po të kthehemi pas në kohë, do të kujtojmë mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ku Zoti Rama ka mbajtur një fjalim më shumë se 30 minuta në mbrojtje të familjes Xhafës, ku ka deklaruar se ka bërë edhe një analizë të zërit të Geron Xhafës dhe të zërit që është denoncuar nga Partia Demokratike, që pretendohet se është Agron Xhafa, dhe zoti Rama ka mbrojtur që në atë kohë familjen Xhafën. Ndaj edhe këtë herë ishte një reagim shumë i ashpër, duke quajtur mbylljen e një kapitulli shpifjeve dhe pastaj solli edhe kundër reagimin e Gazmend Bardhit, më tej kaluan edhe në ofendime personale ku kishte një gjuhë jo të përshtatshme për në media mes të dyve ku se mos pak pra. Sepse ishte më shumë nga ana e kryeministit ishte një gjuhë ishte lëshuar pak. Duket është e dukshme që ka inate personale aty brenda nesër. Pak nga mënyra se si janë shprehur të dy me ato postime, kjo tregon që nuk është vetëm politike. Goditja e Fatmir Xhafës nga Partia Demokratike ishte një goditje, mund të themi edhe për Edi Ramën, pasi Fatmir Xhafa ishte një pozicion shumë të rëndësishëm në atë kohë, mos harrojmë ka drejtuar reformën drejtësi dhe nëse do të preke Fatmir Xhafa, mund të themi që preke edhe puna e tij në reformën drejtësi, nuk kishte më atë qasje publiku me reformën drejtësi kur thuhet që personi kryesor që ka hartuar gjitha ka qenë në krye, në truri i reformën drejtësi tashmë akuzohet dhe ka edhe një cen. Prandaj edhe Edi Rama mbrojtjen e ka më të shtuar ndaj Fatmir Xhafës. Mirë, po vlasëm pak edhe për atë që ndodhi dhe javën e kaluar, një debat, nëse mund ta quajmë kështu, midis me qendrën e zotit Xhafa, në sekretari komisionit që ai drejton, por edhe me ambasadorin e Bashkimit Evropian, i cili Qartazi kërkon që institucionet të paktën që mbikëqyrin drejtësinë duhet të jenë të pavarur apo jo. Ishte një pozicion goxha i, le të themi, i fortë dhe i drejtë për drejtë. Ishte deklarata e ambasadorit të Bashkimit Evropian Silvio Gonzato erdhën dy ditë rresht në tryezën e parë ku ishte Fatmir Xhafaj dhe në një tryezë të dytë në parlament organizuar nga zonja Spiropali, sekretare kuvendit ku ishin gjitha institucionet e pavarura dhe edhe në të dyja të tryeza zoti Gonzato kishte një qasje kritike sa i takon punës së reformës drejtësi, por edhe punës së parlamentit, ku përveç se kërkonte pavarësinë e institucioneve të reformës drejtësi, të cilat ishin edhe kërkesat e të gjithë aktorëve të institucioneve të pavarura, pati edhe kritika ndaj parlamentit sa i përket çështjes gjashka, duke artikuluar dy herë që vendimet e gjykatës kështetuese duhet të zbatoheshin dhe zonja gjashka duhet dërgohej në gjykatë kështetuese, por sërish
presim zhvillime nga kjo çështje, pasi çështja tashmë është çuar në Venecia. Edhe zoti Braça i ftuar në dy CNN në fundjavë deklaroi se gjykata kushtetuese nuk ishte serioze dhe ai do të votonte sërish nëse gjykata kushtetuese të kishte po të njëjtën sjellje. Duket se është një luftë e hapur mes dy institucioneve, kuvendit të drejtuar nga majoranca socialiste dhe gjykata kushtetuese sa i përket çështjes Xhaçka, që tashmë ka marrë edhe një ngjyrim ndërkombëtar, pasi edhe në momentin e votimit ndërkombëtarët e kritikuan sjelljen e majorancës. Mirë, ka patur reagime natyrisht edhe në lidhje me këtë, por që përsa i takon në çështjet Xhaçka, meqense hape këtë temë, është çuar ndërkohë, e ka çuar kuvendin në gjykatën e Venecias? Është çuar në gjykatë në Këshillin e Venecias, në Komisionin e Venecias, është marrë në prej tyre kërkesa e parlamentit ton dhe pritet që kemi një përgjigje në fund të nëntorit, fillim dhjetorit, në ato seanca do të ketë një mendim të parë prej tyre, sa i takon kësaj çështje, nëse do të ketë një zgjidhje përfundimtare, por mund të presim edhe më vonë për të gjithë raportin e plot që do të vijë nga Komisioni i Venecias. Për të rikthyer edhe njëherë situatës me opozitën anesti, një pjesa tjetër e grupimit, ku përfshihen këtu zonja Xhaçka, zoti Dashamir Shehi, zoti Agalliu, çfarë qëndrimesh kanë pasur në lidhje me zhvillimet e fundit? A janë dukur në skenë kohët e fundit? Ka pas një deklaratë nga zoti Dashamir Shehi ditën e premte, ku komentoi dhe çështjen e Saljanit, duke deklaruar se është një çështje e vështirë për opozitën, por ka një qasje pak më neutrale, duke thënë se nuk komentoi vendimin e gjykatave. Edhe zoti Ali Bej, mbrëmjen e djeshme në ADN, deklaroi sërish se nuk mund këtë komentim për tyre nga gjykata, por kishin një keqardhje, duke nënkuptuar që është një vendim jo dhe shumë i drejtë për Saljanin, pasi zoti Ali Bej mos të bashkohen pra në këtë pikë. Bashkohen deri diku në këtë pikë, por sërish kanë këtë qasjen që duke qenë se ata kanë deklaruar më herët që nuk do të komentojnë vendim të gjykatave, nuk do të kenë një qasje atakuese ndaj drejtësisë, sërish e ruajnë atë pozicionin e tyre pavarësisht se çfarë mund ndodh edhe brenda radhave të tyre. Është një vendim i marrë prej kohësh prej tyre dhe kërkojnë të qëndrojnë deri në fund të këtij vendimi të tyre. Më bëri përshtypje në fakt intervista e Ali Bejit në ADN një ditë më parë se ishte i vendosur që të mos shprehej lirshëm në asnjë moment, pra kush ishte opinioni i grupimit të tij. Pra diplomaci përdori deri në fund. Sepse kanë disa kohë që nuk komentojnë asnjë zhvillim nga drejtësia, kanë deklaruar se ata do të mbështesin me çdo formë, çdo mënyrë për çdo rast drejtësinë e re dhe tani ka frikën se mos e shkelin këtë betim apo këtë zotim të tyre në publik ndaj drejtësisë së re. Po, e kanë marrë qartazi këtë fare më pak është prononcimi edhe dalja e zotit Basha në këtë situatë. Zoti Basha reagoi nëpërmjet partisë së tij, formacionit apo grupimit që drejton, sepse partia nuk është ende, pati deklaratë nga Demokratët Euroatlantik duke thënë se zoti Basha as nuk gëzohet dhe as nuk hidhërohet nga kjo çështje, por e quajtën si pazarin e radhës, edhe burgosin e Saljanit për një çështje të viteve më parë. Morën vulën shitën Saljanit, ishte thelbi i reagimit të Bashës. E ADN pra pikërisht të deklaratë të zotit Basha në lidhje me çështjen Saljanit dhe me atë pazar në thonjza që ai e konsideron. Por qëndrojmë pak tek Partia Socialiste. Dje pam që zoti Veliaj, zonja Spiropali, Lenita Nikolla ishin në krye të detyrës të tre bashk duke takuar le të themi zona të ndryshme të kryeqytetit, ishin në Kamës, sepse kjo ka qenë detyra e tyre tani. Është ka nisur ëmë, ka nisur motorët e fushatës. Nuk ka qenë i vetmi takim nga Partia Socialiste, zoti Balla vazhdon prej më shumë se një jave nëpër Europë që takon qytetarë të ndryshëm që janë larguar nga vendi dhe jetojnë dhe punojnë në Europë, në diasporën, edhe të gjitha drejtuesit e qarqeve të Partisë Socialiste kanë nisur një fushat intensive në teren, ku tashmë si pas tyre takimet janë pothuajse të përditshme me pak ditë pushim, pasi jemi ende larg zgjedhjeve, por sërish është shtuar ritmi i socialistëve. Ndërkohë kemi demokratët që janë një udhëkryq të radhës, ku tashmë do të shohim se si do të dalin nga kjo situatë, si do të marrin veten pas arrestimit të një deputeti. Nga premtimi kryesor, të paktën nga çka pash, nga çka foli dhe Spiropali, por edhe Velia, ishte viti 2030 do ta gjej Shqipërinë në Bashkimin Evropian.
dhe dukeshin shumë të vendosur në këtë, duke patur parasysh edhe çfarë po ndodhte dhe me hapjen e kapitullit të parë, që me sa duket Greqia do të lëshojë pe dhe që Greqia duket se ka një çështje të re ndaj Shqipërisë, nuk do ketë më ato kushtet që ka pasur ndaj nesh, kemi një avantazh tjetër që jemi ndarë tashmë përfundimisht nga Maqedonia, do të kemi rrugën tonë, ndërsa Maqedonia do të ketë rrugën e saj. Por sërish këtë premtimi i 2030-ës duket si utopik, pasi nuk është se varet vetëm nga ne. Është si premtimi mund të krahasoj me premtimin e Lulzim Bashës në 1 qershor të këtij viti, kur shpalosi programin, tha se në mandatin e dytë të heq vizat me Amerikën. Por është po për Trumpin, nuk kujtoj. Por nuk është se varet nga Shqipëria, edhe hyrja në Bashkimin Evropian, ne mund bëjmë ato detyrat e shtëpisë si na përcakton ata, por varet edhe nga gjeopolitika e Evropës, nëse ndryshojnë konfigurimet e partive politike dhe liderët aty, mund kemi edhe një shtyrje apo edhe një mbyllje të dyerve për Shqipërinë pas pak vitesh apo edhe pas pak ditë, nuk dihet asgjë se çfarë mund ndodhë me Evropën. Kryeministri ka pas një qasje të ndryshme shumë kohë pas kohë, ku herë i ka quajtur nuse pa dasmor, dasma pa nuse, ka pas krahasime që nuk varet nga ne. Kështu që dihet edhe kjo gjë. Dukur që këtë javë rikthehet parlamenti apo ende? Jo, rikthehet parlamenti, që ditën e sotme do të kemi seancën, ta shoqëtu seancë e gjelbër për qytetarët, por pritet që të jetë një seancë e tensionuar. Një seancë të gjelbër anas. Seanca e gjelbër është pas javës ku të gjithë deputetët janë shpërndarë nëpër rrethet e tyre ku ata janë zgjedhur deputet. Duhet të vinë parlamentet të shprehin shqetësimet që ata kanë gjetur dhe janë artikuluar nga qytetarët gjatë takimeve të tyre. Por kemi parë që vetë fjalimi i parë dhe fjalimi i dytë kanë qenë për zgjedhjet, më tej kalohet në retorikë politike. Ndërkohë në muajt e fundit kemi parë që nuk e kalon vetëm retorikë politike, por ka shkuar edhe më tej në luftë politike, siç do të jetë edhe seanca e sotme, ku në orën 15 do të ketë një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të vendosur se çfarë do të bëjnë. Si do të jetë forma e protestës në 17. Ndoshta mund kemi një nisje edhe themi të lëvizjes të opozitës që ditën e sotme. Zoti Bardhi në konferencën që pati ditën e premtme për arrestimin e Saljain, ku deklaroi edhe vendimin e grupit që ai mos dorëzohej, por më tej tha se zoti Saljain ka marrë vendimin e tij personal për t'u vetëdorëzuar, deklaroi një shkëputje të marrëdhënieve të Partisë Demokratike me Majorancën Socialiste dhe me parlamentin, duke sjell sërish atë luftën e ftohtë që kishin. Mund t'i rikthehemi përsëri karrigeve të përmbysura të parlamentit që kishin para disa kohësh. Mund të ketë edhe më shumë se edhe më shumë pasi është një diskutim në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Disa prej deputetëve kanë hedhur idenë, e kanë rihedhur më sakt idenë që kanë pas tek lufta e parë që u zhvillua vitin e shkuar, që të ketë edhe ngujim, ndoshta edhe grev. Po, pra, doja të pyesja për këtë, sa aktual është ky, le të themi premtim, ndoshta nuk mund të quhet, por që një veprim që pritet nga opozita. Edhe mund të ndodh, edhe mund të ndodh, pasi një pjesë ka disa deputet që e kanë kërkuar dhe do të vendoset ditën e sotme në mbledhjen e grupit parlamentar, nëse do të kalojnë në shumicë ky vendim apo do të sërish do të ketë edhe një shans tjetër, ndoshta për të njëjtën duke parë dhe zhvillimet gjatë kësaj jave se çfarë mund ndodh dhe çfarë çasti do të ketë majoranca për të arritur deri në. Po, zoti Berisha është pro kësaj, le të themi, këtij veprimi është pak ekstrem. Zoti Berisha ka artikuluar dhe herë të tjera që duhet të ky akt ekstrem, pasi sipas tij me majorancën nuk gjuhë tjetër për të sjellë nuk ka dhe mund të jetë edhe një nxitje edhe për deputetët e tjerë që të arrijnë në këtë pikë. Ndërkohë dhe zoti Meta ka dalë në konferencë për shtyp. Zoti Meta sa nga palestra, sa në udhëtimet për natyrë në Shqipëri, edhe ai qëndroi në krahë të Saljanit, le ta themi kështu. Edhe takime ka pasur takime të rinjtë të Partisë së Lirisë në Fier ditën e djeshme. Dhe në konferenca pothuajse për ditë, ku përveç çështjeve të politikës së ditës, ka dhe një çështje tjetër me karakter ekonomik, ku kërkon rritjen e pensioneve, kërkon rritjen e pagave, buxhetin, flet për borxhin publik, ka një çështje edhe ekonomike për të prekur edhe shtresat vulnerabër të shoqërisë, ku siç janë pensionistë që ka kërkuar rritjen e pensionit të tyre dhe jo këto indeksimet që në opozita quhen qesharake për pensionistët, ku maksimumi rritjes është 700 lekë të reja. Kështu që për ta përmbledhur, ti presim të gjitha duke filluar që nga dita e sotme. Me sa duket tani nuk do të jetë më qetë. Nëse folëm në fillim që java e shkuar ishte e ngarkuar dhe e lodhshme, kjo do të jetë
edhe me ngarkuar, edhe me lasshme. Pra sot kemi seancë parlamentare në orën 17:00. Më fast ejnë rikthehet përsëri parlamenti. Ejnë është prapë, por kemi komisione parlamentare të pafundme gjatë ditëve dhe do të shohim edhe takimet, organizimet e opozitës për protestën e së hënës. Pra si sot java, kështu që ne do të jemi këtu në mëngjes. Në orën 18:00. Ne sigurisht do kesh më shumë informacione për atë protestë që do të ndodhi pastaj pas ditën në orën 18:00. Faleminderit dhe punë të mirë. Faleminderit juve. Okay. Nuk do të shpudemi nga zhvillimet politike.